Mos marveshjet mes kuvendit dhe disa degve të sheveris, kretari kuvendit Gram Mosruqi, nën kretaria Vasilika Jusi dhe kretari Komisionit Ekonomisë e Rion Brace, kanë artikuluar disa kritika në adres të ministrive për munges bashkëpunimi me kuvendin. Në mbledhën e konferences të kretarve të datës 11 të tëtor 2018, kretari Komisionit Ekonomisë e Rion Brace ka shpërë shqetsimin se institucionet nuk japin informacione për zbatimin e ligjeve që janë miratuar nga kuvendi. Brace ju referuar një rasti konkret për zbatimin e ligjit për statusin e naftëtarit, për zbatimin e të cilit përgjegjës është Ministri e Infrastrukturës dhe Energjis. Tani nuk bën sens që përgjigja që vjen nga institucioni qeveritar të jetë, nuk jemi në institucioni kompetent për këtë gjë. Po të apërsh ligjin, është shumë e qartë dhe shkruare zezën bit barë që nga filan ministri dhe filan ministri për zbatimin e këti ligji, ka edhe më keqa akoma që dy orë pas të vjen letra në adresën time, Shkojnë një mbledhje dhe ministri është kompetenti në tavolin. Ta një kjo nuk bon sens, nëse duan të përgjigjen, letë përgjigjen ka pëhuar brace. Kritika në adres të institucioneve qevritare ka shprejur edhe në nënkrytare e kuvendit Vasilika Jusis, si pasaj, përgjigjet janë klishe dhe pa informacion. Dukë qënë se ne kemi edhe se në konferensën e krytarve dhe është person kontakti në mekanizm, është shumir për të quar gjithë informacionin edhe për letrat që shpesh shërjen thjesht klishe për dhe nuk japin informacion për ato që kërkohet ka pohuar hysi. Në këtë kuadër, i kovendit Gramoz Ruqi i ka kërkuar zë vëndës kërën ministrës Senita Messi kalimin në skaner të gjitha ligjeve për zbatu e shmërin e tyre. Ta kemi dhe qartë se miratojmë ligje dhe që për ligjet nuk meret njeri me to se aparatet e ministrive, ministrit se vë nuj në zjarë për qështjet është prej Ruqi. Pjesë të batëve ka qënë edhe pëtënimin e policisë gjysore.